për të sjellë kombin në rinin e tij, për ta bërë përsëri kombin të ri. Çfarë u thoshte? Sepse këta të ri nuk ikin nga ne, se nuk na duan. Këta të ri nuk ikin nga Lesha, se nuk e duan. Nuk ikin nga Shqipëria, nuk ikin nga familja. Por këta të ri nuk jetojnë dot. Këta të ri e shohin se asgjë s'mund të bëjnë. E ndëgjuhet vetë. 3 ditë më parë, u thoshte në Tepelen, një grup i trish që rrinte si aty, ju thoshte, për ju thoshte mandatin e 4 do t'u japim 2 kilogram farë kungullit të qeruara. A kishte? Çfarë ishte kjo? Ikni morë dhe ju, ikni. A nuk ishte kjo një apel që ikni dhe ju, se ne farë kungulli kemi për ju? Pra, këto 100 ditë o miq, janë jetike, po më jetike se çdo gjë është dita 11 maj. Në 11 maj kur në njerë ja u themun ju, as unë as ju dhe as njeri prej nesh, nuk ka patur vot në transishme për fatin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Ne po ecim drejt humnerës, patri, një kom patri nuk ka tarthe, një shtëpi pa djep, edhe e florit po tjetë, është destinuar të mbyllë, një dere mbyllur, një muze dhe asgjë tjetër. Kështu që t'i thrasim genit ton, t'i thrasim gjakut ton, t'i thrasim shpirtit ton, mos të pranojmë të keqet madhe. Është një kushtrim që buron nga shpirti çdo adhetari, nga shpirti çdo qytetari të Lezhës, jashtë partjak, s'ka lidhje me partin, ka lidhje me ekzistencën, ka lidhje me Shqipërinë, ka lidhje me Lezhën, ka lidhje me të ardhmen, ka lidhje me shpresën, ka lidhje me fitoren.